E tani miq është koha që të njeheni me klubin e parë në Kosovë, po ndoshta edhe të vetmi në rajon, i cili është klubi i astronomëve amatorë që ka për qëllim të shpërndajë sa më shumë dije dhe sa më shumë informata rreth gjithësisë, rreth astronomisë, një shkencë kjo e cila për fat të keq është pak e hulumtuar ose pak e njohur në vendin tonë. Unë kam kënaqësinë dhe nderin që sot me mua për të folur për këtë klub dhe për sukseset, por edhe për planet e tyre në të ardhmen, të kem kryetaren e klubit, Zonjushën Pranvera Hyseni. Pranvera, faleminderit shumë që je sot me ne. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. E thash që jeni një klub i cili ka për qëllim të shpërndajë sa më shumë njohuri për shkencën e astronomisë, ta bëjë ato sa më të afërt me njerëzit. Në një farë mënyre, njerëzit ta shohin nga afër në përmjet punëve dhe aktiviteteve të shumta që juve bëni. Por që unë fillimisht do doja që në vija të trasha të sjellim pak histori të klubit, duke filluar nga themelimi i tij e gjenë në ditët e sotme. Pikrisht pra klubi Astronomia Udhëriqe e Kosova që tashmë njihet si programi më i lartë për shpërndarjen dhe popularizimin e astronomisë në Kosovë, ka pikrisht qëllimin apo aktivitetin popularizues të astronomisë dhe shkencës në Kosovë. Duke ditur që astronomia është shkencë shumë e vjetër, por që tani nuk është zhvilluar më herët, kjo që është kjo që ne bëjmë. Ky klub është themeluar me 10 janar të vitit 2015, pra vetëm sa kemi pas tash për vjetorin e dytë të klubit dhe përgjatë këtyre dy viteve kemi realizuar aktivitete me të vërtetë shumëta, edhe pse jemi një grup shumë i ri, madje edhe jo ndoshta shumë përvojë gjatë, por kemi arritur që bëjmë edhe hapa shumë të mëdhej edhe ta bëjmë edhe vetë shtetin tonë, vetë Kosovën të njihet ndërkombëtarisht me punën që ne po e bëjmë në këtë shkencë. Mirë shumë. Për vende aktivitete të shumta neve edhe po shohim foto të këtyre aktiviteteve që keni organizuar. Do doja të ndalesh tek ato të cilat kanë qenë më të rëndësishme për ju që keni organizuar në këtë periudhë kohore të cilën na e përmendet. Ne kemi organizuar shumë aktivitete të ndryshme. Arsyeja kryesore pse i organizojmë këto aktivitete sepse ne duam që ta shpërndajmë astronominë në atë mënyrën praktike kryesisht, sepse dim që astronomia në shkollat tona ligjërohet, mirë po është në mënyrën teorike. Kështu që ne posedojmë teleskop dhe pajisje optike, cilat i shfrytëzojmë për vërojtimin e trupave qelor. Me këtë rast, organizojmë aktivitete të ndryshme në për qendra të ndryshme, në përsheshe, pastaj edhe në për shkolle unë universitete, duke i ofruar nëzënsve edukim të mirë fillt në baza shkencore. Po ashtu, përpiqemi po një homogenizim me gjitha asociacionet ndërkombëtare të botës, kur që kemi organizuar aktivitete për fenomene të ndryshme, për shembull për eklipsën e diellit, për eklipsën e hënës, që s'bën pa i pa gjitha këto. E kur që i kemi ofruar të gjithëve qytetarëve me vërojtu, për shembull eklipsën e diellit në formën më të sigurt. Ju kemi shpërndar qindra syze solare falas këtu në sheshin e Prishtinës. Pastaj në çdo shkollë i vendosim teleskop solar që mundemi me pa diellin dhe shpërthime diellore, gjë që me sy të lirë nuk arrin njeriu asnjëherë mi pa. Pra janë teleskopet e vetëm solar në Kosovë që mundemi me pa diellin në tri gjatësi falore të ndryshme. Dhe që është një punë vërtet e madhe e që janë mjetet të cilat kushtojnë shumë, nuk janë mjetet të lira që mund të gjenë dhe gjithdo kontë, por që nuk duat të ndalim të kjo. Duat të ndalim pikrisht të interesimi nxënësve, i të rinjëve që kanë për këtë shkencë, për punën që bënë këtë klub, nga foto që përshojmë, nga aktivitetet që kanë parë, më herë që ju keni realizuar, numri njerëzve ka qeni madhë për të parë këto fenomenet të ndryshme natyrore të cilat ndodhin në gjithë botën e që për fatë mirë tashmë po kemi mundësi edhe ne t'i shohim. Interesimi qdo herë për rritët gjithë një më shumë. Sa më shumë organizojmë aktivitete, më shumë kemi të rinë që pyesin se si të antarsohen apo gjëra si kjo. Interesimi për rritët shumë i madhë, në basja dhe shkencë astronomisë është vetë një shkencë shumë misterioze, gjithë njëri donë me ditë për pa mundurën për misterit të universit, pra ndaj ajo është që ne i ofrojmë gjdo të riu dhe gjdo qytetarit Kosovës. Edhe ndërësimi në klub nuk ka ndo një kriter moshe, apo racë, apo gjinie, është tjeshtë i hapër për gjitha ta që duan të dinë më tepër për universin. Pra kjo është qëfar ne po mundohemi që të nëzisim të rinë që të marrin pjesa më tepër në vërojtimin dhe studimin trupave qelor. Dhe kush mund të jetë antari i klubit tuaj? Ka një kriter të cilin duhet plotësuar një i re apo e re për të qenë pjesë e këtij klubi? Nuk ka ndonjë kriter që mund të theksoj. Mund të zë moshë?
Po, kemi antar në klub të moshave të ndryshme, duke fillu nga mosha 6-7 vjeqore e deri në moshën e pensionuar. Këtë kjo mvaret nga vullneti tyre që t'japin kontribut në klub, mirë po njëkosisht edhe të përfitoj një ori, sepse është diçka që ne ofrojmë ato, pastaj organizojmë edhe trajnime rreth teleskopve dhe në fund ata antar certifikohen nga ky trajnim. Dhe më intereson të di për këtë punë, që unë po e vlerësoj si të madhe që bëni, sa keni pasur për krahje institucionale deri më tani? Tani kohëve të fundit, edhe pse më herë nuk kemi pas shumë përkraje, tash kohëve të fundit kemi mbështetje të shumta nga institucionet e Kosovës. Dua të theksoj projektin që tashmë kemi lansuar me së bashku me Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, që ka të bëjë pikërisht për aftësimin profesional në astronomi. Me këtë projekt do të shkojmë në shkollat e mesme në 7 regionet të Kosovës, ku do t'i ofrojmë studentëve ligjërata, ku njëri ndër ligjërues do të jetë edhe profesori astronomisë zotëri Milajm Rushiti, i cili është një ashtu njëri ndër themelues të klubit. Pastaj do të vrojtojmë edhe do t'i ofrojmë gjitha këtu çfarë ne bëjmë deri tani. Po ashtu kemi edhe përkraje të shumta për shkakun nga komuna e Vushtrrisë, sepse unë jam e komunës, domethënë e Vushtrrisë. Pastaj edhe nga institucione tjera, pastaj dua theksoj edhe zotëri Shkelzi Murtezi, pastaj zotëri Ferit Idrizi, cilët vazhdimisht munduan që na përkrahen në çdo aktivitet, në çdo konferencë shkencore që duam të marrim pjesë. Në gjitha këtu, duam një falënderim veçantë gjithë tyre. Dhe këtu dua të mbes tek konferencat e ndryshme në cilat juve merrni pjesë. Por pa kaluar tek konferencat, më intereson të di sa keni bashkëpunim me klubet e ndryshme të astronomisë që gjenden në vende të ndryshme të botës, do thoja, me që është shumë e rëndësishme të shkëmbesh provoja në çdo fushë, madje edhe në këtë fushë cilës juve i përkisni. Bashkëpunime kemi shumë të larta, edhe fatmirësisht ka qenë në rrjetin social Facebook me të cilin jemi takuar me shumë astronomë ndërkombëtar dhe me shumë grupe të ndryshme. Jemi tashmë kapitull i Charlie Bates Solar Astronomy Project me qendër në SHBA, po ashtu dhe drejtori i saj, zotri Steven Ramsden, i cili edhe ka vizituar këtu Kosovën vitin e kaluar në gusht dhe ka sjell diku rreth 45.000 euro donacion vlerë pajisje optike për klubin. Pastaj kemi bashkëpunime të larta edhe me klubet të tjera nga Austria, nga Gjermania, nga Australia, që edhe i kemi vizituar në atje dhe kemi përfaqësuar Kosovën në konferencën e ditës ndërkombëtare të diellit, dhe nga vendet të ndryshme të botës që vazhdimisht shkëmbejmë një ori me ta, gjithashtu edhe na ndihmojnë materialisht me pastaj edhe me mjete, me gjitha këto. E përmendëm disa herë konferencat dhe dua të mbes pikrisht, tani të flasim pak për konferencat juve, shumë shpejt do të prezentoni në një konferencë në Amerikë? Po, në Amerikë kemi me u prezentu në disa konventa dhe në disa takime shkencore, po i përmendi vetëm disa, ka është Texas Star Party, ku gjithë astronomë profesional dhe amator do të mblidhen së bashku dhe është tubimi më i madhe astronomëve që mbahet në Texas, të SHBA-ve. Atu jemi ftuar ju vetëm si pjesë marrës, por edhe të jem njëra ndër folësit kryesore, pra të përfaqësoj klubin dhe Kosovën, që është diçka shumë e madhe, sepse Kosova nuk ka nevojë vetëm për njohje politike nga vendet të ndryshme, por edhe njohje nga kulturore, pastaj në ekonomi, edhe në shkencë gjithashtu. Kështu që nga Texas do të kalojmë në Arizona, në Grand Canyon Star Party, një konvent tjetër, pastaj do të udhtojmë në Rhode Island, që kemi me i vizitu disa observatore, ndërta duat të eksoj edhe institutin më kryesor për astronomi dhe astrofizik e Harvard Smithsonian, që edhe atë do të mbajmë një prezentim që është diçka fenomenale deri tani për klubin. E që është një lajm shumë i mirë për gjithë neve, po besoj. Edhe pse akuma nuk e kemi publikuar, sepse akuma nuk kemi pajisur me vizë, atëherë tash po e bëjmë publike. E gjë shumë e mirë, që po urojmë t'ju shkojë si është më së miri, por që është një tjetër konferencë. Në fakt në mars, nëse zgaboj, juve do të prezentoni edhe në Austri. Po, kjo është një konferencë tjetër, cila do të bëhet kryesisht për astrofotografi, ku do të jetë një konferencë dy ditore dhe do të bëhen pikërisht seminare, pastaj workshop me ligjërata, me punime, gjitha këto, edhe do t'jen prezentues astrograf të më të njohur, vlen theksohet edhe astrografi Adam Block, që është njëri ndër folësit kryesor aty.
Në këtë konferencë dua të falenderoj që po e bën të mundur udhëtimin ton komuna e Vështërës, pikërisht drejtoresha për kulturë Zonjusha Shpresa Rama, si dhe zotëri Shemseddin Preteni që të dy së bashku po ndihmojnë klubin financiarisht që ta kryej këtë udhëtim. Edhe pse edhe këtu akoma nuk kemi pajisur me vizë, kjo mundet ndoshta dhe me ndalu mirë. Po shpresojmë që duke qenë se keni kaq mbështetje të madhe nga njerëz, individët, ndryshëm por edhe institucionet tona, po besojmë edhe po shpresojmë që edhe kjo çështja e vizave të urojmë që të rregullohet. Faleminderit shumë. Mirë, pranvera, falem pak a shumë për prezentimet të cilat janë në një afat të shkurtër kohore, por që mua do të më intereson të dija pak më shumë edhe për planet më afat gjate që keni juve si klubi i astronomisë. Klubi ju në tash në pranverë synon që edhe të themeloj observatorin në Kosovë, që në Kosovë akuma nuk kemi një observator apo një institut nga i cili kryen vëzhgime shkencore vazhdimisht dhe të të kapet ndo një ri, të zbulohet diçka nga Kosova, edhe pse aparatura e teleskopve që ne posedojmë ndoshta nuk është profesionale, po është mjafton që ne të kapet diçka të ri. Nëse vazhdojnë, punojnë vazhdimisht. Kru që kemi me ndu, tash në pranverë me themelu edhe observatorin umin, pas ta jemi gjithashtu në një trajnim të antarve, në cili do të përfundoj në mars dhe në fund do të shoqërohet me një kamp astronomik që edhe do të testohen gjitha ta. Po ashtu, dua t'jap edhe një informat gjithë qytetarëve të Kosovës. E për shumë mirë nga ka qëllu shumë gjëra premierë sot pranvera. Që tash me 10 dhe 11 shkurt do t'jetë eklipsi hënës, pra me 10 shkurt e pranë t'i bjen dikun rrëthorës 23 në mes natë fillon, deri në ora 4 të mëngjesit, ku vrejt eklipsi hënës, pra hia tokës se mbulën hënën dhe duke dhe rësuar. Nuk ka nevoj për ndonje teleskop të vrojtuot shëveqenarisht, por mund shijet edhe me sytë lira, ndaj duat i njëftoj gjithë që mundeni me pa dhe nga shtëpit e tyre. E që do tjetë një gjë po besoj shumë e bukur edhe e mirë ashtë që mund të shikojmë nga shtëpia. Mirë, kohës që kemi rezervuar për ju sot pranvera po i vje fundi, por që unë do doja shumë shkur të më thoshi. Pse të rinjët, të reja, të gjithë njerëzi që e duan, a hapsiren të duaj të ishin pjese e klubit duaj? Unë vetëm dëdoj atë hipja një mesaj, sepse si nuk i bëna që kërështarë, pëse jemi ne këtu në tokë, nga kemi ardhë, ku dhe të shkojmë, cilë është misioni jënë. Kjo është e gjitha jo që neve nga bënë kërështarë dhe mendoj që gjdo njërin e bënë kërështarë kjo. Është vetë astronomia e cila jo neve në ngrej. Pasha që ke shumë dashuri për këtë lëmik, që pëturoj që të ke shumë sukses, sepse gjdo pun që bëtë me dashuri, unë mendoj që mund të arri rezultatet të mira. Të uroj shumë suksese në konferencat, cilat po shpresoj dhe po uroj që do të marrësh vizat. Faleminderit shumë, edhe unë ju falenderoj për ftesën dhe i falenderoj gjithashtu në dhe antartë klubet për punën e tyre të pandalshme.